Po unë mendoj që besimtarët e besimit katolik, madje me kon pak më të organizuar. Është dashur në gjitha kishat e Kosovës katolike, siç thonë ne hoxhallarët me së gjadën, edhe ata me kontribu ndërtimin e kësaj xhamie. S'po ku me kontribu me 1000 euro, për shembull, minimumi me tregu se na jemi ata që vërtet e duam atë vend, sa ajo është e jonja. Edhe Mitrovica e Veriut është e jonja, po edhe xhamia është e jonja. Nuk do të më pas këto komplekse shqiptarët. Na i kanë fut këto përçarje. Lloji Tomës, soi Tomës edhe Toma tjerë, që gati sa është mirë me thotë Tomislav, veç me çdo sjellë bëhet Tomislav tani. Por normal, domethënë objektet fetare kur ndërtohen aty ku ka nevojë qytetari, ku ka nevojë komuniteti, çdo jo hoxh, po çdo besimtar e pret me mirëseardhje. Po kjo xhamia e Ibrit është pak më ndryshe, nuk është vetë xhami, është pak më tepër se xhami. Sa ajo është edhe historie e shqiptarëve. Aja tregon edhe identitet, tregon edhe kulturë, po tregon edhe masakër të serbëve. Për arsye se i tregon botës se ata nuk kanë luftuar vetëm ushtarët e Hoxhës, ata kanë luftuar popullatën, ja kanë kollë shtëpiat, ja kanë ndjek pasunin, ja kanë ndjek edhe objektet fetare. Pra është problemi për mua ajo xhami simbolizon pak më tepër se xhami bili. Mos më thosh mas pak të xhami, më shumë të tjerat. Pra, unë mendoj që vendimi i qeverisë, inshallah edhe realizohet, edhe jam i bindur që do të realizohet, për arsye se është një objekt që na lidh shumë sene me to. Për mua është problemi, është një objekt që e tregon pak edhe atë kulturën tonë, identitetin tonë. Qeveritë dhe pushtetet edhe komunale edhe qendrore kanë për detyrë qytetarëve me plotësu dëshirat, kërkesat, mundësitë. Edhe xhamit që e ndjek, mbi 218 xhamit që kanë qenë shkatërruar me djegun gjatë luftës. Është vërtet e madhe që na jemi ko shtet i ri, shtet i vogël, shtet që s'kemi pas shumë pasuni, pa është dashur bili 1-2 me i riparu pas luftës qeverit, për shembull, cilat qeveri kanë qenë, pse edhe ato janë objektet tona. Mos më na paraqit neve besimtarëve muslimanëve sikur gjithë më na ndërtu tjerë, edhe xhamit, edhe kishat më na ndërtu tjerë. Po më ndërtu edhe na me njerëzën tonë, me qeveriu, unë e di që shteti është laik. Edhe rregullimi shoqëror nuk është fetar, por është laik. Ligjet bëhen në aspektin laik, demokratik, a mos problemi na jemi besimtarë, edhe askush nuk mund të mohojë se jemi besimtarë, edhe të muslimanë, edhe të krishterë, edhe besime tjera, ka ndoshta edhe ateista, por ata kanë drejtën e vet. Pra, unë mendoj që ky vendim është shumë e vën, edhe mendoj që duhet ndërtohet ajo xhami për me tregu edhe qeverisë serbe dhe popullit serb, po edhe botës që ne i mbrojmë kulturën tonë, identitetin tonë, për arsye se ajo është edhe historie kombës shqiptar. Po, unë moj men kur ka qenë Mulla Milazimi, se unë jam pejt 84 si imam, dhe kur kam qenë medresën 77 kur kam fillu me kry shkollën për hoxh, e moj men se kam pas edhe familjarë të Mitrovica, dhe shpeshherë kam shku me shetit Mitrovica dhe jam falë në xhami. Ka qenë një hoxh shumë pedant, një hoxh Mulla Milazimi, një hoxh. Ndoshta edhe veç për hatër tina, aja xhami është dashur besimtarët edhe qeveritë tona me insistu më tepër dhe me ndërtu më t'jaja. Po nuk e di, politikat ndoshta njerëzit po friguhen për identitetin vetë fetar, edhe qeveritarët ndoshta po friguhen. Unë mendoj se qeveritarët tonë duhet mi po fen në aspektin e drejtat të njerëzit. Edhe kur dikush e sulmon, pse ju jeni muslimanë dhe pse po merr xhami, po nëse është popullin e kemi tillë dhe nuk kemi nevojë me u friksu për asaj që jemi. Po Toma është, edhe Toma me shit shqiptarizëm edhe me shit të sene, për mua është. Po unë mendoj që besimtarët e besimit katolik, bili, madje me kon pak më të organizuar. Është dashur në gjitha kishat e Kosovës katolike, siç thonë ne hoxhallarët me së gjadën, edhe ata me kontribu ndërtimin e kësaj xhamie. Për arsye se kjo xhami, siç thash edhe më herët, më pakti është xhami, më shumë është diçka tjetër, është shqiptare. Ndoshta edhe vetëm xhami në Kosovë që identifikohet me shqiptarët është kjo xhami. Pra, unë shumë mendoj që edhe priftrind, edhe katolikët e vërtet. Nuk po flas për kësi katolik patriota në thojza, që paraqiten shumë patriota, Tomën e dim kush është Toma, çka është Toma. Mirë po, atë fanatizmi që e ka mrena, i del nga njëherë. Unë, po ta tham një rast, s'po bona modest, kam kalu në për glëxhan të fejes, kur u ndërtu kisha, u rindërtu, u prish kisha e vjetër, u ndërtu e reja, kam kalu rastësisht aty pari. Me atë kishë më lidhe, kom pas një shok, një prift, ka qenë Don Kelmen Spaci, ka vdek, si vjetë para 2 mujve.
Edhe kur e di historinë ati prifti, që shka ndihmu në luft, që shka e rrej komunën për iftare, për shofere, që shka strehu shqiptare të besimit islam dhe besa dhe komunitet e tjera në atë kish, kam kalu atë pari edhe jam dalja ku mbo për haj, bili ka qenë një dhurat modeste, ata prifti nuk ishko atu, po i menazeri i kishës, ja vdash një dhurat në të holla, se s'kisha diçka tjetër, thashe ja 2 bloka dhe ja 2 fjarbatur edhe për haj që po ndërtoni kishën. Pra, nuk do të mi pas të komplekse shqiptarët, ne i kanë fut të përqarje. Lloji Tomës, soji Tomës edhe Toma tjerë, që gati, sa është mirë me thotë Tomislav, veç me që do sjellë bëhat Tomislav tani. Edhe do të me pas kujdes, mos me polarizu këtë popull, se ne nuk kemi pas probleme fetare dhe nuk do të mendoj që do të kemi, por disa patriotë në thojza, që mi auksyrë rrojnë të ty në ju dalin ku me di se shka, po më nduhen më në përqarë, nuk kanë me mujtë. Amo kanë për në shkaktojnë ka pak telashe, për në shkaktojnë ka pak probleme, e xhamia Ibrit, mi thot Tomës, edhe Toma u tjerë, bile ki para, se për mberë shqiptarëve para, sa po mund është në përgjykata, bile që t'janë 1.000 euro. Para xhami, të kishë bërë njerë ma shumë, se sa fjale se i ke folë. Unë mendoj që jo vetë xhami, po ka qenë edhe një mullinja të ofër, dhe pa thonë edhe e simbolizën të shka për neve, bukën tonë, që kemi punu, që na kanë përgadit. Pra edhe atë mulli me riparu edhe me rivendos prap atu, është një histori e jonë. Senet e vjetra na do të mi mbajt kulturën tonë, traditën tonë. Pra, krahas xhamis, më njerë mas xhamis, unë kisha menduar se dyjat për një herë me ndërtu edhe mullinin që ka qenë ato ofër, se më kujtohet ofër xhamis ka qenë edhe mullini. Ndoshta më me bëna i gabim gjatë bisedës, mirë po nuk më morë në kur të transmeton emisionin me kërku falje, nëse ku bëna i gabim, kërkoj falje çdo njëri, pse na nuk jemi të përkim, Zoti është i përkim. Ne jemi njerëz, mirë po atë xhami unë e shoh si identitet, si histori edhe si kulturë e popullit shqiptar. Unë po tash mendoj se ndoshta ka qenë mirë edhe i përshkvija ose për shembull priftat me qitë se gjatë në për të gjitha kishat e Kosovës, s'po ku me kontribu me 1.000 euro, për shembull, minimumi me tregu se na jemi ata që vërtet e du ma të vend, sa është e jonja, edhe Mitrovica e Veriut është e jonja, po edhe xhamia është e jonja. Besimtarët e asajone, se nuk është që s'kena xhamia, do xhamia kena barë. Ka xhamia në Mitrovic më falë sa dur, po aja është ma tepër se sa më falë.